Tonë, gojën plot patriotizëm, veprat punët tona nuk po na çojnë qaty. E ni veten shumë keq kur del në qytet për shembull. Edhe nin emna për shembull Clinton, me gjithë respektin, duhet me përshëndetën. Nin emna Albright për shembull. Nin shumë pak emna Adem Jashari. Tonë, gojën plot patriotizëm, veprat punët tona nuk po na çojnë qaty. E merr, i shfleton librat e historisë, i gjen një faqe për UÇK-në, ndërsa 17 shkurti, ka, sa ka qenë 17 mars, në ngjarjet e 2004-ës, komplet ora në Serbi mahet për me hedh vrer mbi shqiptarët se ne kanë djeg kishat. Ndërsa u digj e tënë Kosova, nxënësit tonë sot ma shumë mësojnë për figura tjera se për figura tona kombëtare. Kjo më bën me u ndi keq, po më besoj që me kalimin e kohës qytetarët edhe kanë m'u vetëdijesu edhe kanë me dhënë rëndësinë e vet edhe luftës edhe lirisë që po i gëzojnë sot.